Përshëndetje zona dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Këtu ishin zhvillimet kryesore, të paralajmërojmë edhe debatin e sotëm në studio. Përorimi i memorialit dëshmorëve dhe heronjve konfirmon ndasinë ndërmjet presidentit Hashim Thaqit dhe kryeministrit Ramush Haradinaj. Thaçi konfirmoi opsionin e korrigjimit kufijit me Serbinë, teksa Haradinaj nga e njëjta skenë cilësoi si ide të rrezikshme. Ministri i Jashtëm i Kosovës Begaj-Balaj, i cili po qëndron në Portugali, ka folur për rusët dhe presidenti Vladimir Putin në një radio që përcjell punën në Kombeve të Bashkuara, ka vlerësuar Putinin si njeri të mirë. Ginekologu Denis Mukwege dhe aktivistja Nadia Murad janë fitues Nobelit për paqe për shkak të trajtimit të problematikës së dhunës seksuale gjatë luftës. Në debatin e Infomagazin flasim për reflektimin e kësaj çështje në Kosovë. Ne do të jemi bashkë me Minire Begajn dhe Feride Rushiti. Edicionin e sotëm të Infomagazinës Zonja dhe Zotëria nisim me përorimin e memorialit të dëshmorëve dhe heronjve në Marinë të Skënderajt, atje ku nuk u pa një gjuhë e përbashkët përsa i takon qëndrime rreth dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaqi dhe kryeministrit Ramush Haradinaj. Hashim Thaqi, presidenti i Kosovës, deklaroi dhe konfirmoi opsionin e korrigjimit kufijit me Serbinë, teksa nga e njëjta skenë Ramush Haradinaj doli dhe tha se ajo është një ide e rrezikshme. Le të ndjekim kronikën në plotësi. Krerët më të lartë të shtetit u bën bashkë në Marinë të Skënderajt. Paria shtetërore erdhi këtu të premten për të inauguruar kompleksin memorial të dëshmorëve e heronjve, në të cilën janë varret e 158 prej tyre. I pari i kësaj komune, Bekim Jashari, tha se ndërtimi i këtij kompleksi memorial ishte ndër punët e para që i nisin nga momenti kur mori drejtimin e Skënderajt. Nuk mund të lejoja të më lejon të ndërgjegjja ime që të qëndroja në atë karrige në zyrën time, ndërsa varret e dëshmorëve të mos dihen se ku janë. E për 158 të rënët, i pari i vendit Hashim Thaqi ndau urdhrin Heroi i Kosovës, derisa për disa nga familjet ai rezervoi edhe medalje presidenciale. Gjatë fjalimet e tij, Thaqi u zotua se po bashkëpunon me miqt ndërkombëtar për ushtrinë e ardhshme të Kosovës. Po punoj fuqishëm dhe koordinim me miqtë tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian NATO-n për shndrimin e FSK-s në ushtri në forcat armatose të Kosovës. Madje presidenti nuk e la as këtë rast pa përmendur idenë e tij rreth korrigjimit të kufijit me Serbinë. Dhe në kuadër të marrëveshjes për korrigjimin e kufijeve, korrigjime historike, përfshirë dhe bashkimin e luginës së Preshevës, Medvegjit dhe Bujanovcit me territorin e Kosovës. Mirë po Thaqin nga po njëjta tribunu kundërshtuan nga kryeministri Ramush Haradinaj. Me rujt Kosovën, me rujt në teritorin e vet, edhe kufijt e vet, me rujt pa prekshëm prej kurkuj. Qoftë ai këtu me ne, qoftë tjetër kënd. Ai bëri me dije se gjithë secili e dëshiron Kosovën më të madhe, por hodhi poshtë mundësinë që të përfshihet në shkëmbimin e territoreve me Serbinë. Rritja e jon na pëlqen gjithë, por kur njëherë zguxojmë me livrit, ose me lujt, ose me nguc, ata që mri me gjatë. Lavdije përjetshme tronëve për liri. Ndërsa i pari i kuvendit Kadri Veseli tha se të gjithë krerët e institucioneve po bëjnë punë të mira për Kosovën, por Veseli kërkoi të ketë angazhim në një aspekt. Ajo që na duhet më shumë, është jemi më të bashkuar me zveti. Pas përfundimit të fjalimeve, erdhi koha që të rivarrosen edhe 3 komandantët Muj Krasniqi, Abedin Rexha e Ila Skodra. Rivarrimi i heronjve të Kosovës u bë me nderimet më të larta shtetërore. Zbardhja e vrasjes së vëllezërve Bytyqi në vitin 1999 është një nga kushtet për përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Serbisë. Kështu ka thënë ambasadori amerikan në Beograd Kyle Scott për Danas, duke shtuar se drejtësia për Yllin, Agronin dhe Mehmetin është një prioritet në marrëdhënie dypalqe. Ai ka treguar se ka diskutuar me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për disa tema të ndryshme, por ka thënë se në respekt të asaj bisede dhe bashkëbiseduesit nuk mund të tregoj për detajet. Vëllezërit shqiptar me nënshtetësi amerikane janë vrarë nga pjesëtar të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë më 9 korrik vitin 1999. Ata ishin arrestuar derisa po kalonin kufirin dhe po ndihmonin një familje rome për të kaluar në Serbi. Trupat e tyre ishin gjetur në pranverën e vitit 2001 në një varr masiv në Petrovo Selo.
Ndërkohë për veriun e Kosovës, por edhe për ushtrinë e ardhshme të Kosovës, ka folur kreu i shtetit serb Aleksandar Vučić. Ai tha se këto forca nuk do të shëtisin në përveri të vendit, duke u përgjigjur deklaratës së kryeministrit kosovar Ramush Haradinaj, se forca e sigurisë së Kosovës do të mund të lëvizë pas një kufizim edhe në përpjesën veriore të vendit. Nëse duke komentuar heshtjen e BE-s për shkuarin e Thaqit të Ujman, Vučić tha se shumë kush nga bashkësia ndërkombëtare për këtë ka thënë se është normale që kryetari i Kosovës të lëvizë nga çdo doj. E kjo sipas tij bie se është normale që kryetari serb të lëvizë nga çdo doj, por që atij u pamundësua një gjë e tillë. E një Amerikan tjetër që drejton bazën ushtarake të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Kosova të bon stilit ka komentuar vizitën e presidentit Kosovës Hashim Thaçi në liçenin e Ujmanit. Koloneli amerikan Nick Dučić ka thënë se këtë e sheh vetëm si veprim të brendshëm politik. Ai në një intervistë për televizionin Graçanisa ka pranuar se ajo që ka ndodhur në veri kohëve të fundit ka ndikuar vetëm në një pjesë të vogël të komunitetit serb, por edhe të komunitetit shqiptar, por që është e rëndësishme se nuk ka patur incidente dhe askush nuk është burgosur. Dučić me këtë rast ka shtuar se qytetarët duhet vazhdojnë me zë paqësor të bëjnë ndikimin tek përfaqësuesit e tyre politik dhe kur nuk pajtohen me veprimet e tyre. Komandanti amerikan ka vlerësuar se situata e sigurisë në Kosovë është e qetë dhe stabile, duke treguar se tash në Kosovë ka rreth 4.000 pjesëtar të KFOR-it nga 29 vende dhe se nëse është e nevojshme, ky numër edhe mund të rritet. E senatori amerikan Ron Johnson ka deklaruar se presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump është interesuar që të zgjidhë çështjen e Kosovës. Gjatë një interviste dhënë për zërin e Amerikës në gjuhën serbe, ai ka thënë se 3 herë ka udhëtuar në Ballkan pasi ai ka inkurajuar ndihmë sekretarin e shtetit Wes Mitchell. Qytetarët në Kosovë dhe Serbi duhet të jenë sigur që kjo administratë, Senati dhe Kongresi janë të interesuar të kontribuojnë në zgjidhjen e këtij problemi, ka shtuar Johnson. Senatori amerikan ka ripërsëritur se Shtetet e Bashkuara nuk kanë vit kuqe kur është në pyetje zgjidhja e problemit të Kosovës dhe inkurajon liderët e dy vendeve nëse arrin të gjejnë ndonjë marrëveshje, duke shtuar se një gjë e tillë nuk do të jetë e lehtë dhe nuk mund të kryhet shpejt. E kryetari i Partisë për Veprim Demokratik në Preshev, Riza Halimi, ka thënë se nuk ka të qartë se çfarë ka parasysh presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kur ka folur për bashkimin e luginës së Preshevës dhe sipas tij një gjë e tillë është shumë e pashpjegueshme. Sipas Halimit, kjo është çështje që nuk ka kuptim nëse nuk vendoset për diskutim në Kuvendin e Kosovës. Halimi ka thënë se i gjithë ky debat bie në ujë pas deklarimeve të presidentit Aleksandar Vučić, që një opsie i tillë nuk është më në agjendë. Riza Halimi ka qenë edhe deputet në Kuvendin e Serbisë për disa vite dhe gjithashtu ka qenë edhe kryetar i komunës së Preshevës. E ministri i jashtëm kosovar Begaj-Balaj po qëndron në një vizitë në Portugali ku ka folur për rusët, por edhe presidentin e Rusisë Vladimir Putin. Në një intervistë të dhënë në New York, ai e ka vlerësuar si njeri të mirë presidentin e Rusisë. Paculli ka thënë se populli rus është i mirë, sikurse Putini, edhe se Rusia një ditë do ta kuptojë se pavarësia e Kosovës nuk i shkakton askujt dëm. I pyetur se si e njeh Putinin, Paculli ka thënë se ka punuar gjatë me rusët, ka respekt për popullin rus dhe e di shumë mirë se edhe Putini është një prej këtyre njerëzve të mirë. Paculli gjatë intervistës ka folur për njohjet, Organizatën e Kombeve të Bashkuara si dhe prioritetet e politikës së jashtme të Kosovës, kërçi vendeve që nuk kanë njohur atë deri më tani. Flasim edhe më tutje për politikën e jashtme dhe fokusohemi tek një debat i organizuar nga shoqëria civile. Në fakt, do veçojmë hulumtimin 6 mujor të kryer nga Instituti i Prishtinës për studime politike, ku theksuan shumë mangësi mbi ligjin për shërbimin e jashtëm të Republikës së Kosovës. Ndjekim detajet nga kronika vazhdim. Po i mbush gati një dekadë prej se ekziston në letër, por ligji mbi shërbimin e jashtëm i Republikës së Kosovës pak po gjen zbatim në praktik. Në fakt, sipas një hulumtimi 6 mujor të kryer nga Instituti i Prishtinës për studime politike, u theksuan shumë mangësi, por një nga to u veçua. Nga 7 konsit përgjithshëm sa janë aktualisht, vetëm një prej tyre presupozohet se është jo politik, ani pse për nga natyra dhe për nga konventa Vienës dhe praktikat e ligjit ndërkombëtar, konsit e përgjithshëm duhet jenë gjithmonë diplomat karriere për shkak të natyrës së punës së tyre.
Me këto të dhëna të Pipsit u pajtua dhe deputetja nga Komisioni për Punë të Jashtme. Veç se Fitore Pacolli thot se e di mirë se kush është fajtor për këtë. Ka staf brenda Ministrisë së Punëve të Jashtme, cilët punojnë pa ndalë dhe mundohen që ta përmirësojnë këtë shërbim, mirë po janë veprimet e njerëzve kryesor, akterëve kryesor, cilët ndoshta hullin poshtë gjithë mundin dhe punën, sakrificën që bëjnë punëtorët brenda Ministrisë së Punëve të Jashtme. Se ligji si i tillë është i mangët, e pranoi dhe përfaqësuesi i Ministrisë së Punëve të Jashtme. Me gjithë këtë, Valdet Sadiku tha se janë në përfundim të hartimit të një ligji të ri. Jemi në proces të hartimit të ligjit të ri për shërbimin e jashtëm, i cili faktikisht e bën fuzionimin e dy ligjeve ekzistuese. Ndër të tjera, Sadiku në konferencën e së premtes njoftoi se shumë shpejt Kosova do të bëhet edhe me 5 misione diplomatike. Një i tillë është në proces të hapjes në Portugali. Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj tha se institucionet janë duke punuar që liberalizimi i vizave të ndodh brenda këtij viti. Haradinaj këto komente i bëri gjatë hapjes së shkollës së futbollit, organizuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, duke u përgjigjur deklarimeve të kryetarit të Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukishi, që Franca e Holanda janë kundër këtij procesi. Madje ai ka qenë shumë kritik ndaj kreut të OEK-ut, duke i rekomanduar atij që të merret me punët e bizneseve. Por pas kësaj pati një reagim edhe nga Rukishi, i cili ka thënë se deklarimi i tij që gjasat për liberalizim të vizave janë 50-50, nuk kanë patur të bëjnë me kryeministrin dhe nuk e ka pritur reagimin e këtij të fundit. Komisioni Parlamentar për mbikëqyrjen e financave publike ka shqyrtuar raportin e auditimit për pasqyrat financiare vjetore të Ministrisë Infrastrukturës. Ministri Palekaj ka thënë se nuk është i kënaqur me gjendjen e menaxhimit që e ka gjetur në ministri, derisa ka premtuar se do të punohet për përmbushjen e rekomandimeve nga auditorët. Deputeti dhe shefi i grupit parlamentar LDK Abdullah Hoti ka përmendur disa nga problemet që janë gjetur në raportin e auditorit, si mungesa e sistemimit dhe ruajtjes së rregullit të dokumentacionit. Sipas tij, te paga dhe menaxhimi i personelit, auditori vren mbajtjen e personelit me ushtrues të detyrës. Problem tjetër te prokurimi është klasifikimi i shpenzimeve kapitale, edhe te pasqyrat financiare që nuk paraqiten drejt. I sa i përket punësimit serbëve në institucione të cilat paguhen pa ushtruar detyrën e tyre, kryetari i komisionit Driton Selmana i tha se duhet të jetë qartë puna e tyre, ndërsa marrëdhënien e tyre të punës e quajti të kundërligjshme. Me auditim besim edhe më tutje, por është në fakt zyra auditorit të përgjithshëm dhe ky institucion që shënon 15 vjetorin e themelimit. Në vazhdim do lidhemi drejt për drejt me kolegun tim gazetar Agan Hajdar Hoxha, i cili do të zhvillojë një intervistë me auditorin e përgjithshëm zotin Besnik Osmani. Agan, lidhja për juve. Atëherë përshëndetje për ty ushtrim dhe gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Për të diskutuar mëgjërësisht për 15 vjetorin e zyrës e auditorit, unë këtu pranë meje kam shefin e kësaj zyre, zotrin Besnik Osmani, me cilin do të diskutoj mëgjërësisht për këtë çështje. Zotrin Osmani, faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e Infomagazinit. Faleminderit për ftesën. Ku është auditori në këto 15 vite, sa është duke funksionuar? Po shënimi 15 vjetorit natyrisht ka nënkuptuar që të kemi edhe një bilanc, i cili është bërë përmes një konference ku 15 institucionet të auditimit nga barë bota kemi diskutuar pikërisht për këto, dhe unë kam kënaqësinë me konstatu që Kosova ka një zyre kombëtare të auditimit të konsoliduar, ka kapacitetet mira, kompetencë profesionale, ka një integritet mirë dhe po e bën punën relativisht mirë. Sido që tjetë, ne jemi shumë të vetëdijshëm që kemi shumë sfida përpara, të cilat tashmë i kemi adresuar përmes planit strategjik 3 vjeçar që vlen nga tash e tutje. Cilat janë, domethënë, vështirësitë me të cilat ZKA-ja përballet gjatë gjithë kohës? Po, numri i auditorëve të cilat punojnë, karshi numrit e institucioneve dhe karshi nevoja për të bërë sa më shumë auditime në fushën e performancës, veçanërisht për të mbuluar dhe ndërmarrjet publike, natyrisht që mbetet të sfidë dhe nuk është në proporcion të drejtë. Sido që tjetë, ne po shfrytëzojmë resurset tona humane dhe po provojmë që të marrim temat e cilat
bazohen në rrezik apo tema të cilat janë në interes për publikun dhe me të cilat synojnë që të ndihmojmë qeverisë që të përmirësojnë punën e vet apo komunave, por njëkohësisht edhe të përmirësojmë kualitetin e shërbimeve karshi qytetarëve. Qysh qëndrojnë këto përmirësime, me qenë se jemi te përmirësimet, krahasu institucionet qeveritare, domethënë borxhi i cili është kanë institucionet publike, karshi institucioneve, domethënë private dhe anasjelltas. Qysh qëndrojnë nëse i vendosim një peshore? Po ne pak më herë kemi dalë me raportin vjetor për ushtrirat financiare të qeverisë Kosovës për buxhetin e shtetit dhe unë në këtë rast mund të konkludoj shpejt të 3 fakte. Kemi detyrime, të cilat janë detyrime kontingjente apo detyrime financiare që qeveria ka bërë qytetarëve apo bizneseve dhe ne kemi dhënë rekomandim që kjo duhet përmirësohet patjetër sepse janë obligime ligjore, por po të njëjtën kohë ne kemi shumë arketimet janë në rrit dhe kjo në kupton që ka shumë borxhe të cilat tatime dhe taksat të cilat qytetarët apo bizneset nuk i kanë paguar kundrejt qeverisë dhe kjo përbën një rrezik për stabilitetin e financiar në Kosovë dhe ne kemi rekomanduar qeverinë që të ketë një plan me masa konkrete se si do të adresoj këto çështje në muajt dhe vitet në vijim, në mënyrë që të grumbullohen dhe në mënyrë që ne të kemi sa më pak borxh publik. Cilat janë gjetjet më shqetësuese të ZK-s që i ka hasë në Kosovë? Po zakonisht shqetësimet apo gjetjet kryesore shkojnë në fushën e prokurimit publik. Përmes prokurimit publik shpenzohet paraja publike dhe në këtë rast këto gjetra tona shkojnë në 3 pjesë të prokurimit publik, edhe në pjesën e dizajnimit, planifikimit nevojave, edhe në pjesën e kontraktimit, po edhe në pjesën e administrimit apo ekzekutimit kontratave, sepse kjo do siguronte cilësinë e zbatim. Dhe kjo është fusha me të cilën do thotë është edhe numri më i madh i rekomandimeve tona dhe kjo shkon pa dallim edhe te institucionet qendrore, te institucionet lokale. Kur vije pasaj te zbatimi, ne kemi gjendje pak më të mirë të institucionet e pavara në rendin e dytë në renditet qeveria, ndërsa kemi gjendje shqetësuese në nivelin komunal. Sa mirën, domethënë parasysh gjetjet e auditorit përgjithshëm, ju zakonisht nuk ndalen asnjëherë se punuarisht vazhdimisht shohim në media gjetje të parregullsive, domethënë nga auditori. Sa mirën parasysh këto gjetjet e juaja, ku adresohen, sa mirën nga institucionet e drejtësisë parasysh eksigjon? E para natyra punës është që të jemi të tillë, do të ne shohim gjërat e cilat kanë nevojë të përmirësohen dhe këto e adresojmë Parlamentin e Kosovës te institucionet dhe te publiku. Tani sa merrem parasysh, ne nuk kemi të kënaqur me nivelin e zbatimit e këtyre rekomandimeve për vetë faktin se në total shkalla zbatimit të plot nuk e kalon të 35%, apo kemi vetëm 40% të rekomandimet e cilat janë në zbatim me sipër. Ajo që ne po bëjmë tani me Kuvendin e Kosovës është që të kemi disa ndryshime legislative që nën kupton që planet e veprimit të cilat e kanë obligim të dorëzohen nga këto institucione, jo vetëm të jenë obligative për të dorëzuar, po të jepet një kompetencë institucionit tonë që të ketë mundësinë e shqyrtimit të këtyre planeve për të siguruar se planet janë të matshme, janë të monitorueshme edhe janë të zbatueshme dhe po ashtu të shohim se cilët janë përgjegjësit për zbatimin e tyre. Zotëri Osmani, faleminderit shumë. Faleminderit të ju për ftesën. Atëherë kushtrim kaq kishim nga kjo linjë direkte, ne po ju përshëndesim. Agan, faleminderit shumë për lidhjen e drejtë për drejtë dhe intervistën që zhvillohej me zotin Besnik Osmani. Nga Prishtina shkojmë në Vushtrri, aty ku është shënuar dita e patatës. Në manifestim për post drejtues dhe institucional vendor u pa dhe ministri i bujqësisë që vjen nga lista serbe, Nenad Rikalo. Çfarë ndodhi atje? Marrim vesh nga kronika. Vend do të gjejë në depon e re, që për pak pritet të inaugurohet këtu në Pestov të Vushtrisë. E kjo është zgjedhur të bëhet pikërisht më 5 tetor në ditën e patates. Organizatori i kësaj ceremonie ka vetëm fjalë të mira për kultivuesit e komunës që udhëheq. Vushtria krenohet me fermerët e saj, me bujqit e saj të cilët me mund me djers kultivojnë pataten. Vushtria është një orë në tërë Kosovën dhe jo vetëm në Kosovë, por edhe në Bashkimin Evropian dhe përtej Evropës. Pjesë e kësaj dite ishte edhe kryeparlamentari Kadri Veseli, i cili njëjtë si i pari i Vushtrisë, lavdëroi punën e cila njihet edhe jashtë shtetit të Kosovës. Ju keni treguar një sukses jashtëzakonshëm. E keni nderuar fshatin e lindjes juaj, e keni nderuar Kosovën. Kur po flasim sot keni parasysh Bedriu, Vipa Çipsi, eksportohet në 4 vendet Bashkimit Evropian.
Këtu nuk mungoj as ministri bujqësisë Nenad Rikalo, i cili, bashkë me kolegë të tjerë ministra që vinë nga lista serbe, po bojkotojnë mbledhjet qeveritare, por jo aktivitetet që organizohen në dikasterët që drejtojnë. Zakonisht, në jetën tonë kryesisht dominojnë lajmet politike, kurse unë mendoj se dita e patatës do të duhet të zënë të vëmendjen kryesore, sepse është një ngjarje e veçantë. E pronori kompanisë Pestova kërkoi hapësirë dhe lehtësira më të mëdha për bujqit. Kam edhe 3 kërkesa shkurt për shkak të kohës së kufizuar, do të thotë mundësisht që farmerët naftën mos ta paguajnë ose une, sikurse ajo që paguhet për Mercedesa edhe për kerë luksuze, zgjerimi i sistemit të ujitjes edhe sigurimi i kulturave bujqësore. Depoja e inauguruar është shumë e mirëpritur nga kultivuesit e patates, pasi siç tha në të, mund të qëndrojë e freskët për muaj të tërë. Fokusohemi tek zhvillimi kryesor nga arena ndërkombëtare. Nadia Mura dhe Denis Mukwege janë nderuar me çmimin Nobel për paqë për aktivizmin e tyre në luftën kundër përdhunimit. Nga komiteti është thënë se Mukwege është simboli më i rëndësishëm në vend dhe ndërkombëtarisht për punën që ka bërë në luftimin e dhunës seksuale në konflikte të armatosura. Mjeku ka kaluar një periudhë gjatë të jetës së tij duke i ndihmuar viktimat e dhunës seksuale në Republikën Demokratike të Kongos. Nadia Murat, pjesëtare e komunitetit minoritar Yazidi në Irak, ishte marrë nga ISIS dhe ishte përdhunuar vazhdimisht, si dhe ka qenë objekti i abuzimeve të tjera nga komuniteti, është thënë se ajo ka treguar guxim të pashoq në rrëfimet e vuajtjeve të saj në dedikimin për këtë Nobel për paqë. Duke ditur temën e ndijshme dhe reflektimet në Kosovë, zonja dhe zotërisot kanë vendosur që këtë çështje të trajtojmë në pjesën e debatit. Dhuna seksuale gjatë luftës dhe reflektimi i Nobelit në Kosovë. Pas pak, do t'jem bashkë me zonjën Minire, Begaj, kryetare e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave të dhunuar gjatë luftës, dhe zonjën Feride Rushiti, drejtore e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës. Gjithçka pas pak qëndroni edhe më tutje me Infomagazin. Çmimi Nobel për paqë, zonja dhe zotrina ka detyruar, po e quaj kështu, ta organizojmë debatin duke ditur që Kosova ka kaluar një periudhë të luftës, një periudhë ku shumë kush është dhunuar edhe seksualisht, dhe kjo është një çështje që është në plan të parë edhe më tutje. Nadia Mura dhe Denis Mukwege janë nderuar me çmimin Nobel për paqë për aktivizmin e tyre në luftën kundër përdhunimit në konfliktet e armatosura. Andaj, ne sot në Infomagazin do të debatojmë gjëre gjatë, natyrisht me reflektimin e Nobelit në Kosovë, ku do t'jem bashkë me zonjën Minire Begaj-Balaj, kryetare e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit personave të dhunuar gjatë luftës. Zonja Begaj dhe Balaj, mirë se erdhën në studio. Mirë se gjej. Faleminderit për ftesën. Zonja Feride Rushiti, drejtoresh e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës. Zonja Rushiti, mirë se erdhën në studio në Infomagazinës. Lajmi mirë, në fakt kjo çfarë erdhi nga Norvegjia, Nobeli për paqe i drejtuar 2 personave që janë aktivizuar goxha shumë në këtë tematikë. Mendoj që është një lajm i veçantë për të gjithë mbijetuarat e dhunës seksuale në mbar botën, jo vetëm për doktor Denisin dhe për zonjën Nadia, për faktin se me këtë laureat realisht i respekton dhe i vlerëson dhe ja njeh vujtën të gjitha viktimave të dhunës seksuale, nikosisht i vënë pa vujtjet, nevojat e këtyre viktimave dhe nevojën për me parandalu këtë armë të luftës, e cila fatkeqësisht edhe sot kur jemi këtu, pavarësisht zhvillimeve botërore, traktateve, konventave të ndryshme, ende përdoret masivisht si kremi luftës, si teknologji, për t'i shkaktuar terror çdo viktimës, po edhe familjes, vetëm për ta mposhtur atë. Po çfarë dim për këta 2 persona, Denis Mukwege dhe Nadia Murat? Unë në pika shkurtra e dhash aktivizmin e tyre qoftë në Irak ose Republikën Demokratike të Kongos, për çfarë mund të flasim në detaj? Qendra Kosovare për rehabilitim realisht s'po flas për qendrë, po ndoshta unë edhe zonja Kadire Tahira nga Drenasi, vitin e kaluar kemi qenë në iniciativën e parë të cilën e ka lancu
Dr. Denis McVin Foundation është një lëvizje globale e cila ka për qëllim me kriju një rrjet të viktimave të dhunës seksuale në mbar botën. Për herë të parë bashkërisht janë mbledhur mbi 30 shtete të botës ku kanë përfaqësuar zërin e viktimave, ku kanë folur për nevojat e tyre, dhe më pastaj kjo platformë është zhvilluar më tutje me idenë që mu kriju një rrjet e viktimave të mbijetuara nga dhuna seksuale në çdo vend ku ushtrohet aktualisht dhuna seksuale dhe njëkohësisht ato vende ku është përdorur ky krim si mjet lufte. Dr. Denisi vetë është një ginekolog i cili ka jetuar në Kongo, ka një hospital, Panzi Hospital, i cili spital ju ka dhënë shërbime me mira, grave, vajzave që kanë përjetuar dhunë seksuale gjatë luftës. Bile në takimin kur jem takuar në Gjenevë, më kujtohet që ai binte edhe përvoja të atilla që në historinë e tij ka trajtuar edhe vajza apo më mirë themi bebe 6 muaj të cilat ju janë nështruar dhunë seksuale si mjet i luftës. Po ndjekim në transmetim të drejt për drejt të videos publikuar, pra videon që ju edhe keni shpërndar. Kam përshtypjen që në plan parë është Dr. Denisi këtu. Po është komplet ky rjeti, është takimi i parë i këtij rjeti të viktimave të dhunës seksuale, ku këtu bashkërisht me zonjën Kadiri kemi qenë edhe na, ku e kemi përfaqësuar Kosovën edhe kemi arritur ndajmë përvojat, zhvillimet, humbjet, dhimbjet dhe njëkohësisht ka qenë shumë interesante se i tërë eventi është organizuar në 5 gjuhë, për faktin se vinin nga kontinentet e ndryshme. Mirë po, njëra nga viktima tha këtu nuk ka nevojë më përdor përkthimi. Tha viktimat e kanë gjuhën e njëjtë që është dhimbja, edhe ajo duhet të vlerësohet për dhimbjen dhe vujtjen e tyre, edhe këtë mënyrë domethënë krejt aktiviteti është adresuar asisoj që bashkërisht ky rrjet të ndërtojë një platformë e cila do t'i shërbejë më tutje lançimit të agjendave në parandalimin e dhunës seksuale si mjet i luftës, po njëkohësisht adresoj çështjen e drejtësisë dhe reparacionit. Keni arritur të komunikoni me të, zëna Feride? Po, unë e kam po prezentimin realisht, duket ma vonë në video, pastaj krejt ky event ka përfunduar me një këngë, e cila ju ka kushtuar viktimave dhunës seksuale, ka qenë një producent kanadez i cili e ka bërë organizimin, dhe është shënuar me një manifestim publik, ku vetë viktimat e dhunës seksuale nga vende të ndryshme kanë ndarë përvojat e tyre të ndryshme edhe me thirrje dhe me avoku që ky mjet lufte të mos përdoret më. Ja shpjeguat situatën e Kosovës dhe atë çfarë dyshohet të jetë 20.000 gradë dhunuara në periudhën e luftës në Kosovë. E din situatën e Kosovës? E din situatën, për herë parë ka qenë pjesë e këtij eventi, ka qenë event një javor, ka qenë një ekspozitë aty në Gjenevë organizuar, ku kam arrit me shpërndarë librin me rrëfimet unë dua të dëgjohem, pastaj disa punimet grave, edhe një farë si brief note në raport me zhvillimet aktuale në Kosovë. Dhe më ka ardhur mirë që për herë parë ndërkombëtarisht Kosova po radhitet në vendet e tjera ku ka pas dhunë seksuale. Unë kam qenë në për evente tjera ndërkombëtare dhe nuk Kosova faktikisht figuronte Bosnia, figuronte Kroacia, figuronin Kongo, Sudani, Ruanda, ndërsa Kosova asnjëherë nuk është përmend. Dhe aty për herë të parë Kosova është radhitur në vendet e tjera, sikurse edhe vendet tjera që është njohur në farformë me vujtja e grave me mbi mira gra që e kanë përjetuar këtë krim të luftës. Po tani më kalon me një dimension tjetër ndërkombëtar duke ditur për Nobelin dhe rëndësinë që do t'i jepet kësaj çështje për të luftuar. Pa diskutim, në nëntor tani është edhe takimi i 4 i radhës, ku kjo lëvizje ka organizuar një punëtori një javore, ku është quajtur From Words to Action, domethënë nga fjalit në veprim, ku janë të ftuar prej shefës së BE-s zonjës Mogherini, ambasador të vendeve të ndryshme të BE-s, aktivistë të drejtave të njerëzit, pastaj përfaqësues të UN-it që mirën direkt me dokumentimin e dhunës seksuale dhe unë jam e ftuar të flas në cilësinë e Kosovës për të apruar praktikën e mirë të reparacionit që tani më ka filluar në Kosovë, për cilën besoj do të flasim magjësisht. Do flasim në vazhdimsi, zonja Begaj, si e morët ju lajmen që erdhi nga Norvegjia fillimisht për ndërkombëtarizimin dhe njohjen e një çështje të tillë. Edhe për neve është një lajm shumë i mirë, meqense ky lajm ju dedikohet dhe është në përkrahje të gjithë mbijetuarve të dhunës seksuale që kanë përjetuar gjatë luftës, njëkohësisht për gjithë mbijetuarit e Kosovës. Një lajm shumë i mirë me gjithë mundin e sakrificën që kanë pas ta dy zonja dhe zotri që kanë bë për të lobu, për të dhënë pa gjitha vujtje që e kanë përjetuar, sidomos edhe ky procesi human, puna humane e doktorit që e ka bën në kuadër të kësaj kategorie. Bashkë me këtë çmim ne si Kosovë sot mund të thojmë shlirë që jemi ndoshta një shtet në rajon që kemi arrit me punu, me bën një sistem që shteti i Kosovës sot sfundi po njeh vujtjet e dhunës seksuale gjithë ata që kanë përjetuar gjatë luftës. Për neve është një vullnet, një punë
që ma shumë e punu në të ardhmen, për këtë kategori që gjithë bota dhe më tha ka këthy syd dhe o përkushtu për këtë çështje, sidomos për ato viktima që ne kemi, që kanë pas viktima të reja, kanë qenë ftmitur, dhe edhe për ne në Kosovë ka pas prej aty në lojve, si komision, më thot drejtën janë disa emocione që njihesh mirë, që sot mbi 331 kandidat që kanë qenë për mduket, kanë fitu këta 2 persona që është një çmim i mirë për neve, për përkushtim, për mju dediku kësaj kategorie. Ndihmon drejt për së drejti kauzën. Si do të ndikoj, kur flasim për reflektimet në Kosovë, si do të ndikoj tek viktimat, për që e kështu që nuk e kanë marë të udhës ende, ose nuk e kanë patur guximin, ose kanë qenë të stigmatizuar nga ana tjetër, dhe nuk kanë shkuar që në fakt ta raportojnë veten para komisionit. Pikërisht unë mendoj që do të ketë një ndikim pozitiv, do të jetë një forcë për gjithë të tjerë. Për arsye se zonja Nadia ka qenë njëra prej aty në torturave që i ka përjetu dhunës. Dhe ndoshta kjo si përfaqe e saj dhe ky çmim ka me qenë një forcie gjithë atyre të marrin zemër dhe të drejtohen te komisioni, gjithë ata që kanë përjetu dhunë. Për arsye se edhe shteti i Kosovës ka garantu një të drejtë që kësaj kategorie t'ja njoftë vujtjet. Më thonë është një diçka që mbesoj do të jetë diçka, një sinjal shumë i mirë, i fortë, i fuqishëm që gjithë numri që dhe ende që s'kanë aplikuar dhe ata që ndoshta kanë një hezitim me pa që gjithë globi domethënë është në kuadër të fuqizimit dhe të ofrimit për krajes institucionale ndaj kësaj kategorie. Dhe do të jetë një shembull i mirë që ndoshta në të ardhmen do të kemi ne edhe të mbijetuar që do dalin, do t'japin forcë për gjithë tjerë që me thonë që duhet aplikojnë, duhet fitojmë të drejtat për arsye se ka ndodhur një diçka që pa vullnetin e tyre, një diçka që s'është mund të parandalohet, është përdor nga ana armikut si mjet i luftës, por që duhet të kemi parasysh që të ketë kuraj në këtë pikpamje edhe ky çmim edhe gjithë të tjerë. Por aktualisht nuk shihet në sipërfaqe që dikush po e quaj kështu nga të mbijetuarit, për arsye se duhet jemi të kujdesshëm edhe se si ti trajtojmë dhe si ti quajmë, çfarë epiteti i vendosim, të del nuk ka një kurajo që dalin publikisht. Unë për deri tani nuk e besoj që ne tentativisht nuk kemi, por unë besoj që do të ketë të ardhmen, nuk guxojmë të thojmë që s'do të ketë. Se shpejti realisht. Kushtrim është puna që garancioni i punës të komisionit, që jemi të e bën një punë shumë të mirë, është një sistem i ndërtuar mirë dhe është një garancion i madh që gjithë ata që kanë aplikuar dhe e marrin statusin është një mbrojtje, një konfidencialitet i madh që është ka bën në këtë pikpamje. Por që edhe nëse edhe një rast që do ta kemi ndoshta, që do del publik dhe do të thotë që unë jam e mbijetuar edhe unës dhe duhet të gjithë të marrim kurajo të aplikojmë, unë besoj që kjo do të arrit vetëm atë seriozitetin edhe atë punën që të u bos bashku komisioni me gjithë aktorët relevantë. Që do duhet të flasim edhe detajisht për punën e komisionit. Zonja Feride desha ndërlidhesh. Realisht desha ndërlidhem për faktin se njëra nga të mbijeturat e dhunës seksuale s'po e potencoj me emër, së shpejti do të vjen dhe do të flet ekskluzivisht, publikisht, domethënë për herë të parë në historinë e Kosovës. Ajo është pjesë e lëvizjes globale të Dr. Dennis McVin Foundation, ka qenë paraprakisht këtë vit në UN edhe ka folë në sesionin e UN-it që është mbajtur për dhunën seksuale, do jetë pranë në Hag me neve, dhe së shpejtin të pritet vinë Kosovë dhe të ndaj përvojën e saj bashkarisht me gjitha gratë, por edhe ndoshta edhe me media, do të shohim se si mund të realizojnë programin. Është pjesë e kampanjës Bëhuzërim. Për herë të parë ajo bëhet fjalë për një kosovare. Kosovare shqiptare, e cila në moshë të hershme, në moshën 16 vjeçare, faktikisht është ju ka nështruar tortura dhe dhunimi, sigur se edhe gratë dhe vajzat e tjera. Për fatin e mirë, ajo jeton në Amerikë, është e martuar, ka krijuar familje dhe ndoshta është jashtë nga presionit social dhe atje është në gjendje, ka qenë në gjendje me rikuperu veten, po edhe mos me qenë në ndrysninë e rrethit, familjarët e përkrajnë mjaft edhe këta në Kosovë dhe ka shpreh dëshirën që të fletë publikisht për media, po edhe për shoqërinë, po mbi gjitha për të mbijeturat e dhunës seksuale, vetëm e vetëm për t'i fuqizuar ato që t'i realizojnë të drejtat e tyre. Ka qenë publike dalja e saj në Kombet e Bashkuara apo jo, sepse nuk është që ka bën ndonjë bujë këtu, ose është ruajtur pak? Është ruajtur, ka qenë për 19 qershor, domethënë atë kohë kur ne kemi lançuar kampanjen, ka ndodhur njëjti event në Gjenevë dhe ajo bashkarisht me shoqet e tjera që janë viktima dhunës seksuale nga vendet e ndryshme të botës, ka folur për çastin drejtësi, për faktin se kësaj grue ju ka mohuar e drejta për drejtësi edhe besoj që së shpejti domethënë pritet dikun ka mesi i tetorit të jetë në Kosovë dhe ta ndaj përvojën e saj
me opinionin e gjithë kosovar, vetëm për të fuqizuar gratë e tjera që të flasin dhe të përfitojnë atë që tani ju ofrohet institucionalisht. Zona Feride na solli shumë lajme, drejt për drejta këtu dhe për herë të parë që i kemi dëgjuar, besoj të mirë se ardhura për gjithë ju shikues të nderuar. Por kur flasim për punën e komisionit, deri ku ka arritur po e quaj kështu aplikimi i qytetarëve kosovar, qofshin gra ose burra, çfarë numri bëhet fjalë, për arsye se është përfolur vazhdimisht se numri i madh është i atyre që kanë vuajtur në periudhën e luftës në Kosovë. Fatmirësisht ne sot po flasim për një çmim, ne do të flasim për këtë punë. Ju e dini që prej të 5-2 muaj të shkurtëve që ka filluar zyrtarisht edhe aplikimi në nivel të Kosovës. Ju e dini që për gjitha dhe ata që po na ndëgjojnë e po na shohin, janë 3 mënyra të aplikimit që është prej një, po shohmi që dita ditës e ka dhënë vlerën e vet kjo mënyra e aplikimit që secili person mund të aplikon direkt në sekretari, që është në qendër në Prishtinë, është sekretaria Komisionit Qeveritar, mund të aplikojnë në 4 OJQ që na motash i kemi të autorizuar me 4 OJQ që në marrë dhe në të kaluarën me të mbijetuarit. Mund të aplikojnë edhe të këto 4 OJQ, njëkohësisht mund të aplikojnë në 7 zyret regionale që janë kuadër të Departamentit Kategorive të Luftës, që janë kuadër në mbrell të Ministrisë Punës. Më thosh një mënyrë e mirë për të aplikuar. Deri më tani kushtrim ndoshta se di se janë të rëndësishme shifrat, por megjithatë ne sot kemi njoft mbi 140 raste që ja kemi njoft statusin e personave të dhënuar gjatë luftës. Ky numër veç edhe pensionet i kanë marrë, do me thojnë futën direkt atje në përfshirje të pensionit, sot e gëzojnë një pension prej 230 euro. Kemi raste që edhe kemi refuzu, kemi edhe një numër të konsiderueshëm të refuzimeve. Aktualisht deri me tani që ne po flasmi, kemi për afërsisht 750 aplikacione në nivel vendi, do me thonë në këto 3 mënyrat e aplikimit, që kanë apliku për të njohur statusi i viktimës dhunës seksuale. Komisioni është ka punon intensivisht, me një përkushtim të madh, me një seriozitet madh. Jemi të bëhat më të mirën të mundshme që na ka leju kjo regulativ, ky ligj, këto rregullore, gjithë këto norma. Sa më mirë të jemi, sa më objektiv që me të vërtet ja njohim atyre që e kanë në periudhën. Me që kjo është një çështje shumë e ndihshme, dhe me që këto shifra janë larg të asaj çfarë besohet të jetë në Kosovë. Si mund të thirrën njerëzit, si mund të inkurajohen njerëzit? Sepse këtu e kemi problemin që këtu nuk mund të ketë PR ose reklam të zakonshme për diçka. Kjo është një çështje shumë e ndihshme. Është menduar në këtë çështje. Është goxha punë e ndjeshme, me të thotë drejtën. Ne tash para se me fillu e kemi pas një bindje tjetër, por tash që veç kemi hyrë në proces, është goxha e ndjeshme. Por megjithatë duhet me të vërtet, për shkak se e shep një mundësi legjislacioni që është 5 vite afat e drejta e aplikimit. Do me thotë prej momentit kur komisioni ka dalë zyrtarisht me datën zyrtare, 5 vite është afat për të aplikuar. Do me thotë secilit person nuk i hupe drejta. Do me thotë 5 vite ka të drejtën dhe ndoshta fillimi për të bind për apliku. Se ndoshta edhe ky afati 5 viteve se s'dashë fare të ekzistojë. Nuk është dashur ndoshta se vetëm ne Kosova e kemi këtë afat. Mund të ndryshohet, ka opsione të tilla, ka mundësi. Aty e lejon ligji që në qoftë se ka raste shumë. Aty e lejon në fund administrativisht nëse s'mund të aplikojmë. Po e marrëm nëse arritmi me përfundu 5 vitin dhe mbetet një numër i madh i konsiderueshëm i çështjeve shqyrtimit, qeveria mund t'ja shton një afat për derisa me... Unë po them jashtë asaj procedure, do me thënë. Ne sot ishim pikërisht ngërmime me një punëtori e cila u sponsoruar nga ambasada zvistrane, pikërisht për të folë se si mund ta fuqizojmë edhe me tutje këtë mekanizmin i cili po them është biles mekanizmi i cili do të ndahet me përvojën tonë në Sudan, atje ku edhe në Kongo, atje ku punon doktor Denis, me idenë që me kriju forma ma qashme edhe standarde edhe dokumentacione edhe për komisionin me pas më të lehtë. Kur është punu dhe draftu krejt legislacioni mekanizmi si i tillë, realisht për aspektit teorik nuk jem pa ndoshta disa sfida në praktik, në forma e dokumentimit, argumentimit, dokumenteve shëndetësore, për shembull, disa mjeteve tjera identifikuese dhe sot u diskutu se është shumë e rëndësishme me qenë dokumente shëndetësore origjinale, për faktin se nga njerë... Kjo është pjesë që komisioni ka dalë. Po paraqet vështirësi edhe dakord që gjithë organizatat cilat janë pjesë
procesit, tash e tutje, do më thonë, mi dhonë rëndësishëm dokumentacion të harmonizimit, qase se si mundemi mi përkra më tutje viktimat. Mënyrën se si mund, po flasim për kampanjë, tham nuk është një PR i thjesht, sigur që bëhet të parti politike apo për marketing e tjera, na veç kemi fillu fushatët cila edhe kemi marrë emblemen sot, është simbolizon këtë lullë, kemi fillu me këtë lullë, së është lullë pranverore, e cila simbolizon edhe një farloj qiltërësie, edhe pozitivitet, po edhe brysim vetë vete, se jo në kategori shumë e bresht edhe shumë e ndjeshme, bëhu zërim për faktin se tani ato dëgjohën për institucioneve, nuk janë më të pa dëgjohshme. Realisht, institucioneve që tash janë mekanizmat e shtetit që duhet kanë përkrajë institucionale, po fushata duhet orientohen qoftë në rrafshin nacional, qoftë në rrafshin lokal. Në rrafshin nacional na kemi fillu me video spote që kanë fillu prej ambasadorëve, për shembull ambasadori britanisë të madhe, ambasadoria kosovare në Washington, shefja e UNDP-s, shefja e BE-s, shefja e ULEX-it, përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare, po edhe lokale, edhe vendore, nivel nacional edhe trueza trumbullake. Nivel lokal kemë menduar që këto me adresu direkt me komunitetin, me strukturat lokale, po edhe mi marrë në konsiderat kultet fetare, për faktin që mendojmë që edhe ato e kanë rëndësinë e vetë. Mund të luajnë një rol. Po, mund të luajnë një rol edhe na drejtim më mundu që sa ma shumë me përçu zërin te komuniteti atje ku jeton viktima e mbjetuara. Se në shumë herë mund bëjmë këtu kampanja fushata në nivel Prishtinës, mirë po zëri nuk dëgjohet atje ku duhet, prandaj e kemi menduar që kjo kampanje më shtri edhe në rrafshin nacional, po edhe në rrafshin lokal, ku atje jemi ose të ketë një komunikim të drejtë për drejtë, në mënyrë që dihet më mirë, pa prezencën e mediat, ose ndoshta në mediat ndonjëherë edhe bëjnë telashe. Këtu është çështja e komisionit, është me të drejtën pse u bë për vite gjithë ky mund deri më tani dhe tash sot fatmirësisht ne sot i kemi në duart shtetit këtë proces bashku me shoqërinë civile që e kemi partner në proces të aplikimit, po është me të vërtetë një barr goxha e rënë në komisionin për të vendosur për çështjen është punë e ndjeshme, shumë sinqert ju them, por megjithatë është formuar një standard, janë punuar gjithë ato dokumente që pe bojnë një proces shumë serioz edhe shumë kredibil. Do me thotë që po del që me të vërtet kjo praktik do tjetë shembull në botë, ndoshta për shkak se si shtet i fundit që ne e patëm luftën, po del diçka që po reflekton mirë, dhe që u tha ajo që të ngritet ajo që është se siguria të gjithë ata që duhet të aplikojnë. Me të vërtet që ky proces i ndërtu mirë në kuptimin e objektivit dhe kredibilitetit, unë besoj që gjithë të tjerë duhet mendojnë që duhet të aplikojnë për arsye se gjanat janë shtru, është ka punohet shumë serioz. Zonja Begaj, është problematike verifikimi, sepse ju jeni drejt për drejti e kyçur në komision. Komisioni ka më shumë antar, të më shumë fushave të ndryshme. Çfarë standarde përcillen në fakt në mënyrë që të garantohet një trajtim i barabartë dhe një trajtim i mirë? E kemi menduar ne sot e thamë në punëtori, ndryshe kemi menduar kur kemi qenë para se të fillohet procesi, por tash kur jemi hyn proces, janë ato sfida që po na paraqesin, jo sfida që te kaluan, por janë sfiduese ndoshta çdo lanë që e marrëm parasysh. Mënyra e aplikimit nuk është edhe e lehtë, po megjithatë është një format i mirë, është një komision që jem të e ba më të mirë në të mundshme, jem të e dha me mishe me shpirt me pa diçka më të mirë. Legjislacioni ka leju disa gjana të mira, kushtrim që nëse po e marrëm shembull e kemi një telash ose një problem që nuk mund të vendosmi në kuptimin pozitiv për një land, legjislacioni ka leju që të kërkohet dokument shtesë ose edhe të ftohet në intervistë. Ndoshta kjo po e lehtëson sadopak që ne të jemi shumë objektiv me atë rast. Dhe në ato situata komisioni po e fton palën dhe ndryshe kur po mirëmi gojarisht dhe po e kemi në një intervistë palën përballë, ndryshe po e kemi vetëm në një narrativ. Me thot drejtën në përgjithësi verifikimi si dokumentacion, po edhe kur e marrën palën nuk është i lehtë. Po megjithatë ne kemi vendosur një standard brenda komisionit që në ato situata ne japum vlerën e besimit provave, narrativit, sfundja edhe dëshmitarëve, sfundja edhe vetë palën që po e kemi prezent. Do të thotë, po e përmbledhum komplet procesin deri në verdiktin tonë përfundimtar. Është e mundimshme, është punë shumë sensitive për të vendosur, por që këto hapa që ne po i ndjekim deri më tani, ne po shohim që më të vërtet po mendojmë që jemi shumë objektiv dhe standardet që neve që kemi pas deri tash, po shohim që jemi kanë rregull dhe ato standarde do t'i përfillojmë më në të ardhmen. Normal, ne si
komision, pe kemi të drejten me OJQ, me gjithë zyrtar që i kemi të involuar në proces, të komunikojmë për çdo gjë që ne po mendojmë të ndryshohet, ne po vendosmë standardet bashkarisht, ndoshta edhe për ditë. Si komision ne sot, për shembull, e potencoj Feridja, ne si komision në mbledhjet e fundit kemi vendosur që dokumentimi nga ana mjekëve të jetë origjinal, mundësisht nëse ka rujt pala, për arsye se mund të kemi telashe të ndryshme, por që neve kemi konsideruar si komision që disa dokumente, disa materiale mbështetëse ta kemi shumë parasysh për opinionin që dokument se ekzistojnë dëshmi, për arsye se është periudhë e luftës. Po nëse nuk ka kushtrim, ne kemi vendos edhe pa dokumente. Kemi vendos me një narrativ që e ka paraqit viktima, e ka paraqit storyn. Është edhe me interes, aplikacioni është aq mirë i ndërtuar që ka shumë elemente bazë që komisionit i jep me një përqindje gjatë madhe në bazë të asaj atij aplikacioni. Për arsye se janë datat kur ka ndodhur storia. Kujt ju ke ofru mas pari për ndim, kush ka qenë afër teje, ku ke kërku ndim mjekësore, ku ke kërku ndim psikosociale, ku ke kërku rehabilitim, kush ka qenë, ku ke referu, nëse ka referu të ndonjë institucion juridik. Sfundja një narrativ, do të thot, një deklarat, një dokument mjekësor, një kontrol të një institucion, do të thot, aji aplikacion të banë me kuptu me një paragjykim komisioni që edhe nëse nuk ka kur gjo, është një dokumentacion kronologjik edhe një narrativ i mirë. Dhe kësoj që aja shton tjetra është nëse kemi, për institutin ne kemi pranu edhe ato vendet ku i kemi, ku kanë qenë vatrat e masive, po dhe individuale nga për shpia. Dhe me thonë, e kemi një pasqyrë të mirë që sa do pak ne nuk mund të them që ne po vendosmi me një dyshje. Absolut jo. Ne me gjitha këto, si komision, mund të përfundojmë që aplikimi me një storje, me një dokument mbështet, se s'ta kemi parashys dokument mbështet, se ne nuk mund të vendosmi me një dokument, ja jo po vlerën e besimit një dokumenti, po ne kryesor është storja e përshkrume e palës, me atë traum që ka përjetu. Po gjithë këto, kur i përmbledhëm kushtrim, ne përfundimisht mund të them që e kemi një gjykim drejt, me një gjykim pamvarër si komision që del prej komisionit, ne deri më tani gjithçka kemi vendosur. Dhe e jepni verdiktin tuaj. Ju lash më shumë të jepni detajet për arsye se besoj që shumë kush na shikon në fakt dhe është në interes kësaj zonja Rushiti deshe të ndërlidheshin rreth kësaj çështje, ose unë të flas dhe si gazetar të nxjerr edhe anën tjetër të medaljes. Deshe të ndërlidheshe. Po, dosha më ndërlidh, po në fakt zoja Begaj elaboroi formatin që është mirë i strukturum, edhe kur ulesh me përmbush, qoftë që në qoftë se ai shkon personi aplikon përmes organizatave apo DFIDL-ve apo vet, nuk mundet më shmang shumë rrethanave, se ka shumë mirë, dhe me tonë, ngjarja traumatike, çdo gjë është e ndërlidhur, çdo komponent e suporton komponentin tjetër. Prandaj, kur është mirë e përpunuar me mbulon, kur është mirë për komisionin është shumë më lehtë, ndoshta me marrë vendimin. Në moment kur s'ka informacion, tham që është ajo mundësia mu thirr në intervistë personi edhe aty nxirret pak informacion edhe në çfarë drejtim ju dhon mundësia, domethënë, ju dhon mundësi personit që ka aplikuar, se sun themi që mund të jetë viktim pa marrë vendimin, po personi që ka apliku me pas mundësi të ndryshme për me dëshmu në qoftë se ju kanë nënshtruar krimit gjatë luftës. Zona Feride, në Kosovë shumë procese kanë ditur të shkojnë keq. Në fakt, dhe shikuesit gjithë ata që po na ndjekin e dinë se çfarë po ndodh me organizatën e veteranëve të luftës, me procesin e verifikimit të veteranëve, me problemet që kanë dalë aty. Mund të ketë probleme edhe në këtë çështje. I keni menduar këto situata? Ne si organizat punojmë që nga notë e nënta me këtë grup të ndjeshëm edhe viktima tjera të luftës, dhe me tona ka edhe veteran që kanë qenë pjesë edhe kanë qenë traumatizum. Unë mendoj se mënyrën që është ndërtuar procesi jep hapësirë minimale për me deviju si proces. Mund të manipulim se ndoshta kjo është kategori shumë e ndjeshme. Unë kom qenë këtë studio kur një gazetar më ka thënë kujt jep përparësi veteranit apo viktimës. Tash veterani e merr certifikatën në burrën për të kaluar. Këto edhe nëse e marrin vendim në pension janë ende në travolinë. Pra janë dy kategori shumë që dallojnë ekstremisht respekt për secilën palë. Mirë, po mënyrën që është ndërtuar mekanizmi, po them që jep hapësirë minimale. Ka standarde që sigurojnë që procesi
me qenë kredibil. Për faktin se si ngjarje kryesore, ose si dëshmi kryesore, është potencuar rrëfimi i viktimës, kjo flet që ne jemi kujdesur, që edhe në qoftë se s'ka dokumenta tjerë, qoftë shëndetësor, qoftë dëshmitar, po edhe mund të ketë dëshmitar edhe s'doj me dëshmu. Kemë raste kur kanë dëshmitar, i kanë familjarët e afërt dhe s'doj me him proces ata, s'doj thjesht me shënu 2 fjalë aty me dëshmu për viktimën, është mirë i balancuar, mendoj, edhe nuk jep hapësirë minimale, mos them tash mundësit, unë s'mund garantoj për faktin se është komisioni ai që e merr vendimin, po them procesi në tërësi është i balancuar, edhe pyetësori është i strukturuar mirë, nuk ka shku si me procedura tjera, me kategoritë. Këtu ndryshe, ndoshta koha e ka bërë veten, është prit shumë, po je mundu me analizu praktikat e mira edhe jo të mira në Bosnjë Hercegovinë, Kroaci, pastaj PPS, Preventing Sexual Initiative in Conflict, që është në Londër, krejt komponentet janë analizu mirë për me ndërtu diçka autoktone që nuk është copy-paste për një vendi tjetër, po që është e bazuar mbi dhimbjen e këtij populli edhe për mos më dhonë mundësi, po them, devijimeve të mundshme si me kategoritë e tjera. Ka pasur tentativa të tilla, po e shkoj kështu zona minire, ju drejt për drejti keni qenë involvuar, natyrisht i keni parë. Ne është e vërtetë që ne kemi bën një numër të konsiderueshëm, i kemi refuzuar për afërsisht tash ka qenë 107, por 3 ankesane që i kemi trajtu, kam betë 103 refuzime që i kemi aktualisht, por që nuk mund të them që ka pas tentativ, për arsye vetëm një fakt. Ta kemi parasysh gjithë ne këtu dhe gjithë ata që na ndëgjojnë. Aplikacioni është i tillë që ka shumë dhana, por që në fund kushtrim, çdo kush që ka nënshkru mbi atë storje që thotë që me përgjegjësi penale, materiale, personale, që gjithë to që i kom thonë janë të vërteta, thotë në fund të aplikacionit. Dhe çdo gjë që e qes komisionin lehtiti do të përgjigjem penalisht. Sikur që ne për punën tonë që kemi garantuar një gjatë tillë. Kështu që unë mendoj që vëmendje e madhe do t'i kemi parasysh kësaj. Ne si komision jemi organ administrativ kushtrim, nuk jemi hetues që ne do të merrem me çështjet. Ne jo kemi dhënë mundësinë për të aplikuar. Komisioni ka vërtet që në fund komisioni ka me dalë me vendimin e vet. Por që komisioni ka me elaboru çdo gjë që ka të bëjë me atë land. Dhe në fundi kur e mbyllëm ne do të flejmë rahat, do të jemi shumë shpirtnisht mirë me atë që e kanë bërë. Por që do ta kemi parasysh çdo kush që aplikon, nuk do të them që po tentojnë me keqpërdor. As nuk po them që do të ketë kësi gjona, por që në rastin e refuzimit do të thotë që ka përfunduar këtë procesi. Gjithë ata që i kemi refuzuar ne kanë të drejtën e rishqyrtimit kërkesës prapë në komision, eventualisht nëse ka harruar me bashkangjitje dokument. Prapë ne do e kemi një shqyrtim tjetër, por që jo më ja hub të drejtën. Gjithë ato mundësitë që po i bëjna për një arsye që ne jemi shumë objektiv, qoftë edhe pozitivisht, por qoftë edhe negativisht. Do të thotë që ta kemi parasysh aplikacioni është shumë e rëndësi. Po e thojmë shumë publikisht që gjithë ata që tentojnë me apliku dhe me fitu të drejtën e statusit të persona dhunës seksuale të jenë të bindur me ato që shënojnë. Për arsye se ne kur po vim në intervistë, ne prapë marrëm një lloj interviste me disa pyetje të lehta, por që duhet garanton edhe ajo pjesë që të jetë e lidhur me procesin e aplikimit, për arsye se atje ka thonë historie. Dhe kontradiktat storja me intervistën, domethënë neve pa dashur me lëshu, ndonjëherë që kemi menduar që do të kalojmë, po ka herë me intervistë po e hupom rastin, po e refuzojmë për arsye se ka një kontradikt mes veti. Pa dash më lëshu në detale, unë po mendoj që ne si komision, edhe 4 OJQ edhe 7 zyrtarët kanë marrë një përgjegjësi të madhe për këtë proces. Pa dash me thonë që a do të keqpërdoret, apo do të qitet në lejthitje komisioni, apo jo. Secili e kemi një barë të përgjegjësisë në këtë proces. Absolutisht po. Do të thotë edhe ai aplikacionin që e mbush atje te OJQ ose te një zyrtar në Gjakov ka përgjegjësi para asaj që mbush, për arsye se po garanton me një nënshkrim vetin se gjithçka që kanë vendosur është strukturë. Ku mbushen aplikacionet? Aplikacionet mund të mbushen në 4 OJQ. Vetëm me një vend ose në Jo. 7 vende të zyrtarëve, 4 OJQ edhe sekretaria. Do të thotë është një mënyrë shumë e lehtë për të qos kudo që njihet pala më mirë. Kudo që pala njihet mirë. Pra kanë më shumë mundësi që mos dihet vetëm Prishtina. Nuk njët mirë Gjakov vjen Prishtinë, do me thonë mësë harrojmë, se kjo pak edhe ajo puna e lokalitetit. Ndoshta unë po flas i perspektivës të OJQ-ve. Për shembull, në organizata jo qeveritare që është Qendra Kosovare për Rehabilitim, Qendra për promovimin e drejtave të grave me selindre nas, me Begaj-Balaj dhe me Klan-Kosova, çdo organizat i ka nga 2 apo 4 zyrtar, psikolog, punon social, mjek, që ulet edhe punon bashkarisht për me nxjerr më të mirën e mundshëm të viktimës. Nuk është e lehtë më nxjerr fëmijë, edhe këto duhet me bë ditën ndoshta për opinionin
menager, se ka raste kur 18 vjet, 19 vjet nuk e kanë dastori me kërko. Edhe është shumë e vështirë, biles momenti kur ata fillojnë me nda ngjarjen, kanë çaq thyrje emocionale sa ti duhet me ndalë intervistën, me ofru trajtim, e më pastaj mas 2-3 muaj me fillu me marrë ngjarjen tamam se si janë kriteret për komisionin. Prandaj mendoj që organizatat në këtë drejtim ndihmojnë edhe aplikacionet janë shumë të përmbushura për faktin se na i kemi ndërtu vetë kriteret realisht se si duhet jetë edhe mënyra më e mirë e dokumentimit, edhe mënyrën që është ndërtu krejt që zinxhiri hallka, struktura e komunikimit, është një farloj buferi që i shërben pastaj komisionit për me pas ma qartë edhe ma të lehtë ndoshta vendimarrjen. Realisht për ata them që ata që kanë përjetu këto krime gjatë luftës e kanë derën qelë qoftë organizatat jo qeveritare, qoftë komisioni apo të zyrtarët, për me nda përvojnë ata që kanë përjetu. Edhe na duhet jem evidencë që është një herë mirë duhet ta kuptojmë. Ta gëzojnë ata që e kanë vujtë. Bolë më jemi lodhë, më me këto klishe, ande e këte, dali numra, një ditë dëgjëm kash numra, një ditë kash këtu. Në këtë fatkesis duhet me leju shoqëria, mas pak të na që me kom pjesë e procesin. Po kësa drejtuesit e institucionëve, ka lënë në harres tani që merren me 15.000, 20.000, 30.000, 50.000 problemet veteranëve? E ka lënë harres këtë problemin e të mbjetuarve dhunë seksuale? Jo, nuk mendoj... Ta është kanalizu kjo në vija institucionale. Bile, po mje mirë që zhargoni politik sigur ka evolu, do më thonë, diskursi tynen, komunikim me publikun, i përmene dhe viktimat e dhunës. Mos harrojmë vite të rakta nuk i ka njoft fare, nuk kanë egzistu fare viktimat e dhunës. Si kanë përmene fare, i kanë një tani kanë fillu, po mendoj... Në këtë kuptim për 2014 nave që kemi ligjin, i kemi regulorët, janë vendime, veprime që qeveria ka marrë dhe Ministria punës me proceset e veta dhe qeveria. Unë mendoj që qeveria ka përmbyll procesin për të mbjetuar. Po ka mjak për të bërë. Po mjak, se qasja ndrejsi do më të nështë diçka që duhet ende modres. Po flasëm për njohin e statusin. Unë mendoj se qeveria ka bo maksimumin e vetë në bashkë me partner, me shoqëri civile. E ka njof një pension 230 din Ferida që tentativisht dhe të pensionet ka pos me urrite gjithçka. E kom do si përvojnë, do shta Minire veç me përmbyll pak, ishëm e një konferencë për drejtësi tradicionale në Bruxelles, thash për herë partë histori, paga ose që kompenzim monetar është më i larë se i një veteranin. As një vend botës nuk ka... Nuk e kishtë një qëtë. Nuk e ka, as një vend botës. Për herë partë kemi arritë me binde dhe institucionet, është një që të gra duhet me pas një farloj. Jo që kjo pagë javë shërën të kalumën e javë harën. Po, ka qenë vullnet edhe ka qenë aktivizëm i shoqërisë civile pandar me vitet të tëra, se një kohë edhe si janë dëgjuar fare, për mu arritë këtu ku jemi, zëtë mu knash me kaqë se nevojat e tyre janë pa numër ta, po me gjithat por e mirë është ne sot kem fillu me këtë proces të mirë, unë po besoj që zbashku ne kena me arritë, unë besoj që edhe ndërkombëtarisht komisioni edhe me nivel vendi, po ndërkombëtarisht komisioni ka me tregu punën e vetë për shkak që me të vërtet është të bo një punë mirë edhe tani shtegu është hapur me marrjen e çmimit Nobel për paqë, për Nadia Murad dhe Denis Mukwege. Nga Nobeli, nga Norvegjia, nga ndërkombëtarizimi i kësaj çështje, tek komentimi në raport me Kosovën, isha bashkë me zonën Feride Rushiti, faleminderit shumë që ishe në studion e Infomagazinës dhe zonën Minire Begaj-Balaj. Faleminderit shumë. Faleminderit e ju, zonë e zotërisë që qëndruat me neve. Vazhdoni të jeni edhe më tutje me programin e KlanKosovës. Mirëmbëngjes.